Përshëndetje fëmi, sot në lëndën e gjuhës Shqipe do të punojmë drejt shkrimi i foljes në kohën e pakryer. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi zgjedhon foljen në kohën e pakryer. Përdor në të gjitha vetat foljet në kohën e pakryer. Dallon formën e sakt të foljes në kohën e pakryer. Përshtat në fjali foljen në kohën e pakryer me kryefjalën. Kthen foljet nga koha e tashme në kohën e pakryer. Fjalët kyç, folje, koha e pakryer, zgjedhim për shtat. Atëherë, fillojmë. Kujtojmë, kur folja është në kohën e pakryer? Folja është në kohën e pakryer, kur veprimi i treguar prej saj ka ndodhur në të shkuarën dhe nuk është përfunduar ende. Ja disa shembuj, mësoja, hapja, dija janë tre folje në kohën e pakryer. I marim me radhë, fillojmë me foljen mësoja. Kjo është një folje e grupit të parë, pse unë tani mësoj, mbaron me jë. Atëherë provojmë ta zgjedhojmë në kohën e pakryer. Unë mësoja, ti mësoje, ai mësonte, ajo mësonte. Ne mësonim, ju mësonit, ata mësonin, ato mësonin. Kujdes, me blu është forma që në foljes që nuk ndryshon, me të kuqe janë mbaresat. Ja, je, nte. Nim e para shumës, nit, nin, i tham edhe në mësimin e më parshëm. Pse kam qarkuar vetën e parë numri njëjës? Sepse ndonjëherë gabimisht dëgjojmë unë mësonja. Jo, është gabim unë mësoja. Kalojmë tek folja hapja. Nëse do të vini re, kjo është një folje e grupit të dytë, pra zgjedhimi të dytë. Pse? Unë tani hap dhe mbaron me bashkëtingëllore. Provojmë ta zgjedhojmë në kohën e pakryer. Unë hapja, ti hapje, ai hapte, ajo hapte, ne hapnim, ju hapnit, ata hapnin. Çfar do veçoja në këtë zgjedhim? Kujdes, veta e tretë, numri njëjës. Nëse në foljet e zgjedhimit të parë që mbarojnë me jë, pra ne themi mëson te, ai mëson te, ajo mëson te, këtu nuk ka në, por themi hap te, kap te, mer te, pra nuk është me në, ka vetëm te. Kalojmë te foljet e grupit të tretë. Kemi thënë që foljet e grupit të tretë në kohën e tashme veta e parë, numri njëjës mbarojnë me zanore, pra unë tani di, në kohën e pakryer, unë dija, ti dije, ai dinte, ajo dinte. Ne dinim, ju dinit, ata dinin, ato dinin. Përsëri mësuesja ka qarkuar vetën e parë të numrit njëjës. Dhe, themi kështu, kujdes, mësoja dhe jo mësonja, dija dhe jo dinja. Tani provojmë të zgjedhojmë edhe dy folje që janë pakës të veçanta. Folja marë dhe folja përgatit. Janë të dyja folje të zgjedhimit të dytë, pra të grupit të dytë, sepse shikoni që në vetën e parë numri njëjës koha e tashme, mbarojnë me bashkëtingëllore. Unë tani marë, unë tani përgatit. Po pse mësuesja ka zgjedhur pikërisht këto folje? Provojmë t'i zgjedhojmë. Nëse në kohën e tashme themi unë tani marë, në kohën e pakryer do të themi unë merja, ti merje, ai merte, ajo merte. Ne mernim, ju mernit, ata mernin, ato mernin. Me ngjyrë të gjelbër mësuesja ka nënvizuar atë shkronjën e. Pse? Sepse kjo është një folje që shkronjën A, që është në kohën e tashme,
e shndron në e, pra e kthen, e bën e në kohën e pakryer. Kurse, mbaresat janë po ato si te folja hap, kap, ja, je, te. Kujdes për së rivetën e tret, me te, jo dhe me në. Kalojmë tek folja përgatit. Unë përgatitja në kohën e pakryer. Ti përgatitje, ai përgatiste. Kujdes, ne përgatitnim. Ju përgatitnit, ata përgatitnin. Edhe këtu ka diçka të veçantë që ju do të bëni kujdes mos të gaboni. Veta e tretë numri njëjës. Nëse do të vazhdoni ashtu siç ishte radha e zgjedhimit të foljes, do të thoshni un përgatitja, ti përgatitje, ai përgatitte. Do të na bashkoheshin dy të. Për këtë gjë, për të shmangur bashkimin e dy tëve, ne themi përgatiste. Dhe jo përgatitste. Pra kujdes, thot mësuesja. Foljet e grupit të dytë në vetën e tretë numri njëjës marrin te dhe jo në te. Folja përgatit, që është përsëri e grupit të dytë, por është e veçantë, në vetën e tretë numri njëjës merr ste dhe jo te. Punojmë bashkërisht dy ushtrime. Ushtrimi i parë, vendos pranë foljes për emrat vetore që duhen. Shkonit në breg. Kush shkonit në breg? Atër ju shkonit në breg. Prisnim në dhomë. Kush? Ne prisnim në dhomë. Flisje me trajnerin. Kush? Ti flisje me trajnerin. Tregonte për zhytjen. Kush tregonte? Ai tregonte për zhytjen. Kërkoja një kamerdare për të hyrë në det. Kush? Unë kërkoja një kamerdare për të hyrë në det. Dhe takonin notarët e rinj. Kush takonin notarët e rinj? Ata takonin notarët e rinj. Kalojmë te ushtrimi tjetër. Shkruaj foljet në klapa në kohën e pakryer. Foljet në klapa mësuesja e ka bërë me ngjyrë të kuqe që ju t'i dalloni. Dhe nëse do t'i vini re me vëmendje, janë të gjitha në kohën e tashme. Ne do t'i kthejmë në kohën e pakryer. Atëherë fillojmë. Jam pranë verë. Si do t'a bëjmë jam pranë verë? Ishte pranë verë. Qielli ndriçoi. Ne themi qielli ndriçonte në kohën e pakryer. Lulet lulëzoi. Si ta bëjmë foljen lulëzoi? Lulet, ato, lulëzonin. Kudo dëgjoj cicërimat e zogjve? Na duhet në kohën e pakryer. Kudo dëgjoheshin cicërimat e zogjve? Bilbilat këndoj. Këndonin në ara. Njerëzit punonin. Unë shëtit, shëtitja në rrugicat e pyllit. Aty unë dëgjoj, dëgjoja fëshfërimat e gjetheve. Fladi i lehtë për këdhel. Si do ta bëjmë? Për këdhel te fytyrën time. Ti shikon. Ti shikoje flokët e mi që i merr te, do ta bëjmë ne, era. Ju fotografoni, fotografonit, do ta kthejmë në kohën e pakryer, çdo gjë interesante në pyll. Kalojmë në libër. Ashtu si ju a tha dhe mësuesja, duhet keni kujdes. Unë këndoja, jo këndonja, laja, jo lanja. Bëja, jo bënja, vizatoja, jo vizatonja. Kalojmë të kushtrimet. Në ushtrimin një, kërkesa na thot, lidh me shigjetë dhe shkruaj i foljet si pas modelit. Atër, unë pija ujë të ftohtë. Hapi parë do të bësh lidhjen e përemrit vetor me pjesën tjetër të fjalis. Dhe nëse do të vini re, është folja pi
e zgjedhuar në kohën e pakryer. Ti pije lëng rushi, ai pinte çaj të ngrohtë. E kështu me radhë, dhe pasi të bësh lidhjen, do të zgjedhosh djathtas foljen pi. Në kohën e pakryer, unë pija, ti pije, derisa ta zgjedhosh të plot. Kalojmë tek ushtrimi 2. Nënvizo foljen që duhet dhe lexo fjalin. Të jepen 3 folje, dhe ti nga këto 3 folje, do të zgjedhosh atë që të duhet, pra foljen që është në kohën e pakryer. Unë rija, që është shkruar dhe saktë, rinja apo rinte buz liçenit. Atëherë, unë rija buz liçenit. Unë dëgjonte, dëgjoja, apo dëgjojmë valet e liçenit. Atëherë, unë dëgjoja. Pra në këtë ushtrim, ti do të nënvizosh foljen që duhet me laps që përshtatet me krye fjallën. Pra, kalojmë në ushtrimin 3. Vendos në vendin e duhur foljet. Foljet e dhëna lexonte, kënaqeshim, qëndronte, binte e të tjera. Mbrëmë, do të plotësosh foljen që duhet binte shumë më shi. Unë, qëndroja në dritare dhe këtë ushtrim do të plotësosh në libër. Dhe detyrë shtëpie do të doja të bënit ushtrimin 4. Është si ushtrimi që punuam bashkë me mësuesen. Atëherë, shpresoj ta keni kuptuar, miru pafshim.